Do të flasim për një projekt shumë të rëndësishëm, është projekti Smart Living, i cili tani më është pjesë edhe në drejtoritë e formimit profesional. Do të flas me dy djem që kam sonë në studio, pikërisht për këtë lloj projekti, se çfarë është faktikisht shumë interesant. Unë nuk kisha informacion më parë dhe nuk kisha dëgjuar, por që në fakt në mbar botën është shumë i përhapur, bëhet fjalë për instalimin e një pajisje në për shtëpia të kujdo, por mjaft që të jetë një shtëpi e re, në mënyrë të tillë më pas që ju lajmë apo ka sinjalizues të posaçëm kur për lagshin e ajrit, për rrjedhjen e gazit e të tjera me radhë si këto. Pra është një pajisje e cila vlen për të qenë pjesë nëpër ambientet apo shtëpitë kujdo. Me mua në studio është Dorian Dhimo, instruktor në drejtorinë e formimit profesional numër 1. Mirëmëngjes dhe mirë se vjen. Dhe gjithashtu Orven Bregu, student i inxhinierisë fizike. Mirëmëngjes dhe mirë se vjen. Sulo, ti kishe informacion më parë për këtë lloj pajisje? Urdhro, diçka kisha dëgjuar kështu, pas e theme nëpër lokale, nëpër vende që thonin duam ta marrim këtë pajisje. Po nuk isha mirë informuar edhe jam përshtypje, ti e di, aty e ka mund gjithë këtë çmimi, dua ta montoj ke shtëpia ime prandaj. Nuk bën në shtëpia të vjetra ose jo? Po pse më nuk bën? Pse duhet të jetë kush ky shtëpi e re patjetër? Më duket se po. Ja ti pyesim diem, po nuk besoj se shtëpia duhet të jetë e re apo duhet të jetë e vjetër? Çka do të thotë që e shpjegon Doriani shumë mirë, sepse është duhet ashtu të gjithë shtëpinë, ta fillosh edhe një herë nga fillimi fare. Pse, moj? Që të vendosësh kabllat, telat, po, domethënë ka një sër procedurash. Atëre, pas ka puna. Parametri i parë që neve donim të bënim, që kishim parasysh, ishte se donim të krijonim një pajisje që mund të implementohet tek shtëpiat që nuk janë aq moderne sa ato që krijohen tani. Domethënë, të bëjmë një aparat që mund ta instalojmë pa ndryshuar sistemin elektrik të shtëpisë tonë. Qartë. Gjithë pajisjet që ekzistojnë në këtë moment duan që të bëhet sistemi elektrik i shtëpisë që nga fillimi. Edhe kosto varionte nga 6000 euro e sipër. Ishte një kosto shumë e lartë edhe shumë pak persona në të gjithë Shqipërinë mund të paguin një kosto që të kenë shërbimet e një pajisje të tillë. Kjo pajisje ka disa opsione që ndihmojnë jetën tonë të përditshëm. Këto opsionet fillojnë nga më bazot, që është ndezja fike dritave, nëpërmjet një aplikacionit direkte që lidhet me celularin, si dhe konsumi real të energjisë elektrike që kemi në shtëpinë tonë, edhe sensore ekstra që mund vendosen më vonë me një kosto shumë të ulët, siç është sensori temperaturës, sensori lagështies, sensor gazi, nëse kemi ngrohje ose gatuajmë me gaz, nëse kemi një çarje tubi ose një rrjedhje gazi në shtëpinë tonë. Ajo sinjalizon më pas? Ajo sinjalizon se ka sensor gazi. Sensor gazi. Si e pat arsyeshme për të realizuar këtë lloj projekti, për ta ndërmarrë sinisëm një domosdoshmëri mbase që kishte edhe tregu për një pajisje të tillë? Apo që të hecim edhe ne me hapin që ecën bota në sensin që duhet kemi një lloj kujdesi më të madh për sa i përket ambientit ku jetojmë. Kjo në fakt ishte një ide që na e tha dikush. Na tha duhet të ndërtoni një projekt që duhet bëj automatizimin e shtëpisë, bëj ndezjen dhe fikjen e dritës. Fillimisht ne u nisëm me këtë ide ndezje dhe fikje. Por me kalimin e kohës ne bëm disa kërkime, studiuam produktet që janë në treg si produktet e Schneiderit, ABB-s. Edhe menduam të bëjmë një përmbledhje të këtyre aparaturave. Për shembull me sensor gazi, sensor zëri për të matur zhurmat në ambient, temperaturë, lagështire, dhe çdo gjë për të mbledhur informacione rreth mjedisit. Kjo lidhet me telefonin? Si ndodh? Pajisja është e lidhur me internet. Po. Nëse ne jemi në një qytet tjetër dhe për shembull po marr një rast pak të keq, kemi harruar të ndezim dushin. Rrugës duke ardhur ne mjafton që ta ndezim dhe kur të jemi në shtëpi ujë do jetë një ngrohtë. Një ngrohtë, e qartë. Nëse ke harruar drita të hapur për shembull, po. I fikë. Po në rast se duan të instalojnë kamera, ndodh?
Sa ajo është çik më apo është më e komplikuar? Nuk, domethënë nuk keni kaluar akoma deri. Po, se të dhënat që kalojnë nga kamera në një aparat janë më shumë se sa kalojnë në zemë të dhënat ose një dezi e fikje ose një monitorim të harxhimit të konsumit real të energjisë elektrike. E qartë, sa interes ka pasur deri më tani ky lloj kursi, por edhe ky lloj projekti në momentin që edhe ju e keni promovuar? Për sa i përket interes, interesi shkon edhe në bazë sa është edhe promovimi që i bën produktit vet. Ka shfaqur interes si aparat. Ka shfaqur më shumë për shembull në ndërtimin e pallateve të reja. Fjala bie janë ka shfaqur interes janë kanë treguar më shumë interes bizneset apo individët. Janë individët ato që shfaqin interes më shumë. Ky produkt shkon për persona që janë individ. Neve jemi munduar dhe kemi realizuar një version tjetër akoma, që është versioni dytë që është në një qark PCB, do më thënë skemat elektronike që kemi, kjo këtu që kemi përpara është një prototip, po ma e kemi implementuar, kemi bëdhe në një qark PCB që uët aji, që është ndërtuar me parametrat ISO të sigurisë. Sigurisht vënd për evolucion ka pa fund. Dhe neve mundohemi të japim më të mirën tonë, edhe të shërbejmë në komunitet, po edhe për vetën tonë që të ecim nga ana profesionalizmit. Orven, sa ju është dashur për të realizuar të gjithin si si pajisje, si projekt për të mbyllur? Për të ndërtuar skemat elektronike në gazjatur diku tek 2 javë, kemi bërë shumë kërkime, ndryshoj, bëm simulime në programet dyshme për parën që ose funksionon se do nxjerrë ndonjë problem të mundshëm. Dhe pasaj ndërtimi u bë për 2 ditë. 2 ditë, nuk shumë e shkurtër. Nuk ka marrë më shumë kohë. Po për sa i përket kurseve që ju keni në drejtorinë e formimit profesional numër 1, sa interes kanë pasur edhe kursantët për të mësuar më shumë rreth atëre kursantët që vinë te klasa ime, që interesohen për kursin tim që është riparimi aparaturave mjekësore, janë në përqindje më të madhe persona që kanë marruar një bachelor në inxhinie elektronike ose mekatronike ose fizike dhe duan të mësojnë më shumë për sa i përket nga ana praktike, që të ndërtojnë një qark. Neve ofrojmë një kurs që fillon që nga bazët e elektroteknikës, që mësojnë gjatë më bazë, që disa persona mund t'i dinë, dhe deri në dizajnimin e një qarkut, që i bëjnë me ndihmën e disa instrumentave dhe aparaturave që kemi neve në klasë. Sa zgjat një kurs i tillë? Një kurs i tillë zgjat afërsisht 2 muaj e gjysmë, dhe është 250 orë si kurs. Po për sa i përket praktikës ku zhvillohet ajo? Atëherë praktika zhvillohet në kabinet, edhe pjesërisht shkojmë bëjmë dhe vizita nëpër qendra spitalore, që shohim të aparaturat që janë më të mëdha që nuk mund të kemi dot luksin të kemi në kabinetin tonë. Ju përmendët kursant që vinë në kursin tuaj, që kanë mbaruar edhe një shkollë të mirëfillt, madje edhe një master. Zakonisht ky është target grupi i kursantëve që keni, janë ata që janë më shumë të, domethënë janë të profilizuar në këtë lloj fushe, por që duan të kenë akoma më shumë dije? Atëherë, është ky pjesa target grupit, po target grupit varion. Sigurisht kam edhe persona që janë me shkollë të mesëm, po ajo do të gjë, për arsye se më shumë rëndësi për mua ka personi sa do të mësoj, sesa personi që ka një filan arsim. Qofse kanë ardhur persona që i maj mënd kursant që janë me shkollë të mesme edhe në fund të kursit ka mësuar më shumë se njëri që ka qenë me shkollë të lartë, pse se ka pasur dëshirë vetë të mësoj. E qartë. Orven, ku do të fokusoheni pas këtij projekti? Çfarë keni ndërmend të realizoni apo keni mbase në plan për të shtuar ndonjë detaj tjetër, ndonjë sensor tjetër? Sa i pajisje? Atëherë, si që përmëndëm, ne thamë, po bëjmë versionin e dytë pajisjes. Ky version nuk do jetë thjesht automatizimi i shpisë, por kemi menduar të bëjmë një implementim edhe në për sera. Në për sera? Në për sera. Pasi fusha serave është shumë e kërkuar, edhe në Europë edhe në gjithë botën. Çfarë përfitimi do të sjellin ata që do të kenë mbase të vendosur në sera këtë lloj pajisje? Atëherë, pajisja që ne do ndërtojmë do ketë një kost relativisht më të ulët se pajisjet që janë aktuale në treg. Edhe pasaj punën pajisja do e bëj pak a shumë njësoj. Sepse është do jetë ndërtuar, domethënë do jetë dizenjuar në Shqipëri dhe e prodhuar në Kim pasaj, nuk është. E kuptoj. Do ta lini me kaq projektin
Sigurisht. Apo do të ketë edhe pajisjet e tjera që do të shtohen për të jetuar ne shëndetshëm, por edhe në zgjuarsi? E vërteta është se neve kemi shumë projekte në mendjen tonë. Edhe pjesa më e vështirë është rradha që do zgjedhësh që të ti ndërtosh e ti krijosh. Kjo do vinë në varësi të kërkesave që do ketë jo vetëm tregu, po edhe personat që ti bashkëpunon, sigurisht. Unë jam në komunikim me shumë persona. Edhe kjo është gjë shumë e mirë se merr ide nga persona të tjerë, të ndihmojnë të mendosh disa gjëra të reja që nuk e menduar, edhe të bëjnë që të zgjedhësh, të bën zgjedhjesh më të bësh zgjedhjen më të mirë për projektin tjetër, për hapjen tjetër që do bësh në karrierën tënde. Sigurisht, komunikimi me persona të tjerë që janë të aftë të fushës tënde do të ndihmojnë që të ecësh përpara. Tani, kush mund ta ketë këtë pajisje, kush mund ta vendos nga ata që janë duke na parë edhe duke na ndjekur në për shtëpiat e tyre? Dhe ta theksojmë edhe një herë, duhet jenë shtëpia që janë në ndërtim e sipër apo edhe ato shtëpia që mbase kanë mbaruar por duan të rikuperojnë diçka, të rregullojnë diçka tjetër? Atëherë, për instalimin e pajisjes duhet thjesht një elektricist me një rit bazë. Qartë. Një. Përsa i përket për shtëpiat që do instalohet aparatin, thjesht shtëpia duhet të ketë një kabinë, siç ka çdo shtëpi, përsa i përket që të ketë një sistem automatesh dhe asnjë gjë tjetër që të bëhet instalimi. Edhe sigurisht edhe vendi që do zej vet aparati, por aparati përfundimtar që do ndërtojmë neve, sigurisht do ketë për masa shumë më të vogla se sa kjo që kemi si prototip. Që kemi po si mos po kjo është, si zem, këtu në, është sa them, kënaëria jonë fillim që kemi krijuar. Kjo është edhe ndaj dhe ju e bët pjesë të programit Mirë se Vjen, në mënyrë të tillë për të ndarë edhe me të gjithë teleshikuesit këtë lloj projekti, i cili është shumë i rëndësishëm dhe kam përshtypjen që edhe me kalimin e viteve do fillojnë edhe të ndërgjysohen të gjithë në mënyrë të tillë për ta pasur në për ambientet ku ata jetojnë, që të jetojmë në fund fundit edhe më shëndetshëm, por edhe me pak zgjuarsi më shumë. Mirë, Sulo, përgjigjen e more, mund ta bësh pjesë në shtëpinë tënde, matla gështirën, nuk do të vuash më nga kockat, nuk do kesh më probleme. Marr vesh pjesë, kam një problem të vogël. Që është? Sa të shes shtëpinë dhe të blej një shtëpi tjetër. Me që duhet shtëpi e re. Shtëpi e re, tani. Po të ketë atë kutinë automatit. Po pra po. Asnjë gjë tjetër. Asnjë gjë tjetër. Mirë, ti shipe bën njëherë, po pa të ndërmend për ta shitur ti, ti shite, po e rëndësishme është jetosh shëndetshëm, ta kesh pjesë në shtëpinë tënde dhe mua do të pëlqente. Kjo është e rëndësishme. Kur djemt, domethënë pak më vonë në një tjetër etap këtij projekti, ti shtonin edhe kamerat e sigurisë. Të kesh mundësi ta shohësh nga celulari pastaj se kush hyn, kush del, çfarë ndodh, çfarë. I thua ta shikosh ai dotin shumë celular. Po. Ka gjë më të bukur. Jo vetëm sensor, po edhe ta shikosh. Ashtu bën filma pastaj, ashtu bën filma, ashtu kënaqesh. Mirë, çuna, ju lumshin duart, shumë faleminderit që ishit me ne dhe mendja e ndritur që keni për të realizuar projekte të tilla. Uroj që shumë shpejt kemi projekte të tjera, po kaq të bukura dhe sigurisht të rëndësishme që t'i vinë të gjithë komunitetit në ndihmë. Faleminderit shumë. Do ndajmë pak muzikë dhe do të kthehemi me një herë në studio më pas për të kushtuar vëmendjen tonë miqve tan virtual dhe faqes sonë Facebookut Mirë se Vjen RTSH.